Po i thamë, për ne, thamë që mirë që erdhëm këtu mas gjitha atyre gjëra. Do ja dalim apo jo? A, këtu tash mendoj që po, por A do përpiqesh, do e bësh përpjekjen tënde? Po, përpjekjen time po, që duhet kemi kujdes, si që thamë në studio, do ketë ndërhyrje, do ketë shumë gjëra. Kështu që shpresoj që ti mbosh për premtimet që më ke dhënë. Edhe do ta them në studio, por po ta them edhe këtu që nuk mendoj që të fol prap. Domthon e di ti si është. Nëse gaboj, po. Ah, e di ti si kemi Jo, ardhur këtu neve. Absolutisht, as ti Edhe, as domethënë, jemi në një zonë delikate tani. Ne jemi dy të është çmendur. Është edhe fundi i fundi, jo, por nuk ka ngelur edhe shumë emision, kështu që o do ecem me ty ose unë do dal. Edhe kaq. Indrit, jemi të dy në një tokë të minuar që duhet kemi shumë kujdes çfarë lëvizjesh bëjmë me njëri tjetrin sepse shpërthen bomba. Po, ama unë lojën time të preferuar e kam shohun, kështu që kur të luaj mirë. Edhe unë e luaj gurtin. Kështu që të shohim.